did that go in there? Unë kam një takim në Tiranë, dhe më duhet të shkoj në mënyrë urgjente në Tiranë, mbledhja. Kam përfaqësit, keni përfaqësit, gjithçka është deklaruar dhe nëse keni ndonjë problem njoftoni në zyrë dhe diskutoni. Jo, nuk ka, do të dëgjoni këtu, do të keni durim. Okay, ladies and gentlemen, we need to move on to the next session. So we need to move on to the next session now.